Të dashur qytetar dhe qytetare, demokratë dhe demokratë, misionar të vërtet të shpresës dhe të ardhmes të Shqipërisë, të mbledhur sot në Tiranë, nga të katër anë të vendit, nga të katër anë të dheut, diaspora dhe kudo që janë shqiptarë. Një përshëndetje të përzemërt, vllazërore për të gjithë ju. Të dashur miq, e erdhe gjatë sinatë e dimrit, plot dhimbje sakrifikimi.